Po, drejtë me thonë, Prishtina është një qytet i cili e para punës nuk e ka infrastrukturën e duhun për me përbalu numërin e madhë, numërin e kashët madhë të banorëve e para punës, po edhe të frekuentimit të njerëzve me rana ditës. Të më starojmë që me rana ditës do shta dy fesh, tre fesh ma te për njerëzi. Hi në dalin në Prishtinë, se sa që banojnë këto. Kështu që kjo është një nga për arsyeve që e bën jo funksional Prishtinën. Është shumë normale se kërkush nuk ka mujtë me imagjinu që mundet me pas sidomos po flasim për vitet e 70-ta, 80-ta kur janë bu planifikimet urbane për ë për Prishtinën nuk kanë mujtë me imagjinu që mundet me pas një dyndje kaq të madhe të të banorëve drejt Prishtinës, po kjo ka ndodh kryesisht mas 99-tës uh, me dinamikën e re që është plotësisht normale dhe njerëzve nuk mundesh më ndalute me ë, uh, domethënë me lëviz drejt kryeshtetit.